Darka e kryeministrit të Greqisë me lider shtetësh nga Ballkani Perëndimor e Bashkimit Evropian do të mbahet në një ambient super luksos të kryeqytetit Helen. Se çka do të ketë në menu mbahet sekret, por për njërin nga të ftuarit, presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, shija kësaj darke dihet. Vetë Vučić, si dhe ministri i tij punëve të jashtme, thonë se takimi në Athinë do të jetë i hidhur, për shkak se siç pretendojnë njëri dhe tjetri, nga kjo darkë nis vala e re presioneve ndaj Beogradit. Pikë së pari për të ndryshuar qasjen e raport me Kosovën dhe së dyti për t'i vënë sanksione Rusisë. Kjo për Dačić është e papranueshme. Ka marrë pjesë në takime të ndryshme, ku pika e parë e diskutimit është Kosova dhe dyta Ukraina. Pra keni pikën e parë ku të gjithë janë dashamirës të Kosovës dhe flasin që Kosova duhet të jetë antare Këshillit të Evropës e kështu me radhë. Dhe se kjo është çështje kryer dhe se pyetja është vetëm kur Serbia do ta pranojë Kosovën. Në asnjë mënyrë nuk pyesin a është kjo në pajtim me të drejtën ndërkombëtare, natyrisht se nuk është. Delegacioni serb, siç raportojnë mediat në Beograd, është i vetmi që ka shprehur vërejtje për disa pika të deklaratës së përbashkët që pritet të miratohet pas takimit të Athinës.